بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا اللهم لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اجعلنا نتعلمه ونعلمه حجة لنا لا حجة علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا شافعا لنا عندك يا رب العالمين يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما مغفورا اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما me emrin e Allah të gjithëmëshirshëm të mëshiruesit falenderojmë Allahun xhela xhelaluhu Zotin krijuesin e botrave mirësitë dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij me dinjitet, sinqeritet dhe seriozitet deri në ditën e gjykimit. Allahu xhela xhelaluhu lutem duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, kërkojmë për teje të na dhurosh dije të dobishme, të na mundësosh veprat mira, e na jep o Zot sa të jemi gjallë furnizim halal, të pastër dhe të mirë. O Allahu Zoti i gjithësisë, bëje dijen që ne marrim dhe japim argument për ne ditën kur do të takojmë dhe jo argument kundra nesh. Dëshmi për ne dhe jo dëshmi kundra nesh. O Allahu Zoti i gjithësisë, na e mundëso që këtë dije që ne marrim dhe japim të jetë ndërmjetësim për ne atë ditë ku nuk bën dobi as pasuria, as pasardhësit, vetëm se zemra është shëndosh dhe punë të mira. Allahu xhela xhelalu lutem që këtë takim dhe këtë turbim ta bëjë të tharur dhe të mëshiruar. Allahu i lutem që mos të lërë në mesin tonë asnjë pa e falë dhe pa e mëshiruar. Amin. Do t'jetë pjesa e dytë ose ligjërata e dytë gjithashtu e orientuar në 4 pyetje. Do t'japim përgjigje për 4 pyetje. Këto 4 pyetje i kemi dëgjuar dhe diku tjetër. 4 pyetje janë pyetjet që do i bëjë njeriu të varë. Zakonisht duhet 3 pyetje në varë, por realisht janë 4 pyetje në varë. Kush është Zoti yt? Cila është feja jote? Kush ka qenë profeti yt? Dhe cili ka qenë libri që ke besuar? Po nuk kam për qëllim këto 4 pyetje. Kam për qëllim 4 pyetje të tjera. Normalisht që këto 4 pyetje kanë nevojë për shtjellimin, po nuk është ajo që unë mendoj se do të trajtoj në këto momente. Janë 4 pyetje që faktikisht njeriu ka shumë në dorë të jap përgjigjen për to, po jo thjesht një përgjigje logjike, po një përgjigje e punëve dhe e veprave. Se njeriu funksionon në të menduar dhe funksionon në botën reale. Në të menduar njeriu mund të thotë lloj gjërash, po faktikisht vlerësohet për atë që jep si produkt. Që dikur i teket një ditë bukur të gëzij njerëz dhe thotë unë jam doktor. Por i thuhet, ku po shko? Se më të shku me subatu. Tani ti të ta qysh këtë robin në sajtë asaj që ai thotë se unë jam, apo në sajtë asaj që ai bën. Në momentin që është duke shku me subatu, ti quhesh usta suvaje. Në momentin që shko ke tuba dhe ujë që është hidraulik, në momentin që shko ke dru dhe ke makinerit që bëjnë mobileri që është mobilier apo zduktar e kështu më radhë. Kështu që se çfarë mendon njeriu është gjë tjetër dhe çfarë është në realitet është gjë tjetër. E këto 4 pyetje
gjithsecili për ne ka mundësi të japë përgjigjen filozofike ose përgjigjen e mendjes, po faktikisht unë kam për qëllim një përgjigje tjetër, përgjigja e jetës. Përgjigja konkrete për këto katër pyetje. Dhe këto katër pyetje kështu duke shumë të thjeshta. Shumë pyetja e parë thotë: mes më kë, si ke emrin? Po nuk kam për qëllim që nxjerrin tani pasaportat apo kartën e identitetit dhe thotë unë kam emrin Remzi, unë kam emrin Ramazan, unë kam emrin Xhafer apo Klodian apo Mom. Emri i njeriu është dy llojesh. Emri i njeriu në tokë, ky që na ka vendosur baba jon, në nonën tonë, apo gjyshi, apo xhaja, apo daja, kush ka qenë se për këtë. Dhe ka një emër tjetër njeriu që është emri i tij tek Zoti i gjithësisë. A ke menduar ndonjëherë se cili mund të jetë emri yt ke Allahu, ke Zoti? Ka njerëz që në këtë botë kanë emrin besim dhe mund të jetë qafiri i qafirëve, më ateisti, ama emrin e ka besim. Dhe mund ta ketë emrin më të çuditshëm Alfredo, dhe bashkë musliman, shumë më i mirë se sa shumë musliman tjerë cilët kanë lindur si musliman e vdesin si musliman. Varet se çfarë emri ka njeriu tek Zoti. E Zoti na ka treguar në Kur'an se njerëzit i klasifikon në kategori të caktuara që janë dhe emrat e njerëzve tek Zoti. Për shembull, prej emrave të njerëzve tek Zoti janë el-mu'minun, besimtar. Prej emrave tek Zoti muslimun, musliman. Prej emrave tek Zoti el-muttaqun, të devotshëm. Prej emrave tek Zoti esh-shuhada, dëshmorë. Prej emrave tek Zoti es-sadiqun, të vërtetën. Prej emrave tek Zoti el-mukhlisun, sinqertën. Prej emrave tek Zoti Jalla Jalaluhu et-tayyibun. Prej emrave tek Zoti el-dhakirun, të mirët, përmendësit e Zotit. Prej emrave tek Zoti es-saimun, agjëruesën. Prej emrave tek Zoti el-hujjaj wal-mu'tamirun, haxhit dhe umrejit, e kështu me radhë. Prej emrave tek Zoti el-kadhibun, gënjeshtar. Prej emrave tek Zoti el-fajara, të qinj. Prej emrave tek Zoti el-mutaffifin, mashtrues. Që njeriu në sajtë asaj që vepron, futet në një regjistër tek Zoti i gjithësisë. Siç thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la yazalu ar-rajulu yasdiq wa yataharra as-sidq hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Wa la yazalu ar-rajulu yakdhib wa yataharra al-kadhib hatta yusajjala inda Allahi kadhab. Njeriu mundohet të jetë i drejtë, thotë vërtetën, në çdo situatë dhe në çdo gjendje, e tek Zoti regjistrohet tek emrat e të drejtëve. E njeriu gënjen dhe vazhdimisht gënjen dhe vazhdon gënjej derisa Zoti ta fusi tek regjistri i gënjeshtarëve. Pa ti je sigurt se Zoti të vlerëson dhe të klasifikon në sajtë e asaj që ti dallohesh më së shumti. Për këtë arsye, ka një derë në xhenet që quhet dera e Rayyan. Pa shumica e fëmijëve të vegjël e kanë emrin Rayyan. Allahu i boft ata xhenetlik dhe baballarët e tyre dhe nonat e tyre i boft xhenetlik. Dhe të gjithë neve të tjerë. Ky Rayani faktikisht ka marrë emrin nga një derë që quhet në xhenet dera Rayyan. Kjo dera quhet, po ta përkthesh në shqip, dera e shuajtjes së etjes. Rayyan
do të thotë me shujt etjen, për dikush pin ujë, dhe e shumë etjen, thonë arab, rejtje, e shujt etjen. Thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, fil jannati babu rayyan la yadkhuluha illa as-saimun, fa idha dakhalu ughliqa. Është një derë në xhenet që ka emrin Rayyan. Futën të agjërusit. Dhe në momentin që agjërusit mbarojnë, mbyllet këtë derë, s'futet po një nga këtë derë. Futën të agjërusit, kush agjërus? Sa agjërusit janë lloj-llojesh. Ka agjërus që agjëron nga ngrëna dhe e pira, s'len njëri pa marrë për gojë, s'len njëri pa mashtru, s'len njëri pa ja thyrë llafën e besin e gjitha. Këtë çdo gjë mund ta ketë emrin, vetëm agjërushëm nuk është. Ka një derë që quhet dera e namazit. Po falës namaz. Dhe në momentin që del nga namazi, sikur s'njeh pas Zot, as pejgamber, as ahiret, kthehesh në botën e ignorancës, në botën e mëkatit, të gjunait, të tjerë. Se dha pëlloj të mësullë. Ai namaz që nuk e ndalon njeriu nga gjërat e frigjura të caktuara, nuk është namaz. Është namaz e thjeshtë fizikulturë, gjimnastik. Dhe ti je pari që ke qenë para namazit. Pari që ke qenë para se më bëu musliman. Që Zoti Allahu xhallahu xhelalu e regjistron njerëzit në ato regjistra që njerëzit tregojnë se janë pjesë e vërtetë e asaj që bëjnë. Për jashtë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, lejse soul, siyam, anelek, për shumë, nuk është agjërusta apo agjërim që njëri ndalohet nga ngrënat dhe e pira. Në siyam, agjërimi vërtet është ai i cili ndalon njeriu nga çdo gjë që është e fllihur, nga çdo gjë që është e shëmtuar, që e ndalon nga fjalët e këqija, që përmirëson mëkatin, sjelljen e tij. Ky është ai i cili do të futet në derën Rayyan. Jeshtë agjërus. Po kështu edhe derën e namazit. Po kështu edhe derën e prindërve. Është një derë në xhenet që quhet dera e prindit. Nuk është respekti ndaj prindit me i foli herë vit, apo me i bojë herë qetin. Po duhet non-stop. Me e knaq, me e respektu, me qeni sjellshëm me të, me e gjullafën. Me i dhonë përparësi ndaj knesive të tua, ndaj dëshirave të tua, ndaj dëshirave dhe knesive të fëmijëve, ndaj dëshirave dhe knesive të gruas. E kështu me radhë. Ky është respektuesi i vërtetë ndaj prindërve. Nuk është llap goje që thuhet një herë në vit, apo një herë në muaj. Po non-stop. Kështu që njeriu le të mendojë, rri note, një orë dhe mendon. Kush mund të jetë emri jot tek Zoti i gjithësisë? Mendoj herë. Në sajtë asaj që ti bën e vepron. A e ke menduar ndonjëherë se kush mund të jetë emri jot tek Zoti? Nëse ti mendon se e ke emrin tek regjistrat e emrave të mirë, falenderoj Zotin dhe thuaj o Zot, ma mundëso që të vdes këtu ku jam. E në qofë se ty të zbulohet e vërteta dhe shëndet në tante se nuk jetë ato emrat e bukur që ka përmend Zotin, po jetë emrat e dhalimun, zullumqar, fasikun, gjinofqar, e tjerë, atëherë kërë o Zotë më falë, penohen të këti sinqerisht, të kërkoj falje, e qysh nga këtë moment o Zotin, do të ndroj rrugë, në mënyrë që të niqet këtë titull dhe ky emërtim, i cili nuk është hiç i mirë për njeriu. Allahu na ruaj, Allahu na mëshiroj. Pyetja e dytë. Thotë sa të shoh. Zakonisht njerëzit, në përgjithësi, trendi tani është që në çdo shtëpi të ketë një peshore dhe njerëzit peshohen, ka hyrë pesh, sa ka nga pesha, e muhabetet të tilla, gjithë muhabeti është tek eleganca, tek linja.
duhet me rujt sepse kujtojnë se është prej kushteve të hyrjes në Evropë dhe eleganca, po faktikisht nuk është prej kushteve. Faktikisht nuk kam për qëllim këtu sa peshon me trup, po sa peshon e Zotit. E ke menduar ndonjëherë sa është pesha jote tek Zoti i gjithësisë? Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, yuqta bir-rajuli as-sahih, as-shahih, al-malih, al-kafir yawm al-qiyamah, fayazin fala yazinu inda Allahi janaha ba'uda. Do të vitë në gjykimin një njeri, i mot, i shnosht, i bëshëm, po që është qafir. Vjen në peshore ditë në gjykimit, nuk peshon as figjo, as s'ka vlerë sa fleta apo krahu i mushkonit. Zero. Peshorja tek Zoti është në tre gjëra. Peshore e njeriu. Ditë në gjykimit do të peshohet njeriu. Do të peshohet regjistri i punëve, dhe do të peshohet njeriu, regjistri dhe punët e tij. Po peshimi është këtu me iman, me besim. Ishte një ditë pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam me sahabët, korrishin. Ai thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Abdullah ibn Mesudit, do Abdullah i thotë gjitu kjo pema me morca mizvaqe. Mizvaq, brush, që përdoret për pastrimin e gojës, për higjienën e gojës. Ibn Abdullah ibn Mesudi dhe gjithë po e shifshin, fillojnë të kput ato degat. Dhe fryni një herë, dhe Abdullah ibn Mesudi, aq i dopt ishte, aq i lehtë ishte, saqë lujte tema bashkë me Ibn Mesudin. Dhe këta që ishin në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam fillon me qesh. Xhir, pa përjashtim. Se thjesht ka që letë në fjallë, që të lush me pemën, me degën, çuditshme. Pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, uami me të hakun, se për qeshmi. E min dhaaleti sa pejni, se duket i dobër, dhe me kërcin të dobër, anë po. Qale walladhi nafsi biyadihi lesaqa Ibn Mes'udin inda Allah athqalu min jabal Uhud. Po qesh në fat, pasha Zotin, kërcint e tij ditë në gjykimin, kur vendosen peshore, janë më të rënda se sa mali i Uhudit. Janë më të rënda se sa mali i Uhudit. A nuk thot Zoti në Kur'an, فأما من ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Atyre që do t'ju rendoj peshorja për të peshohen, ata janë të shpëtuarit e vërtetë. Kështu që ne duhet t'i bëjmë llogarit jo më se si na llogarisin njerëzit, jo si na quajnë njerëzit, dhe jo çfarë na vlerësojnë njerëzit. Ne duhet të mendojmë çfarë ne me vërtetë jemi tek Zoti. Do të vi një moment tjetër të gjykimit që do të jetë peshorja e regjistrave. Që do të thotë? Regjistra që janë shkruar veprat e mira dhe regjistra që janë shkruar veprat e këqija do të jenë peshore. Kush peshon më shumë? Nëse njeriu dështon në një nga tre peshorët, ka dështuar një herë për gjithmonë. Nëse dështon me peshimin e trupit, s'merr llogarim të tjerë, sepse ato të lidhura me njëra tjetrën. Dhe peshorja e tyre është peshorja e kujt e regjistrave. Që do të thotë? Do të merren regjistrat e punëve të mira, do të vënë në një anë peshorës. Dhe do të merren regjistrat e punëve të këqija dhe do të vendosen në një anë peshorës. Kush peshon më rënd, tregon se ku do shkojë njeriu. Ka thënë pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam, yu'ta bi rajulin yawm al-qiyamah lahu 99 sijilla. Do të sjellin ditë e gjykimit një njeri përpara Zotit, i cili ka 99 regjistra me punë qija, ka më shumë të zeza. Kullu sijillin mudda al-basar. Çdo regjistër është aq i madh
sa që përfundon kur përfundon shikimi njeriu. Aq i madh është regjistri, kur regjistron gjë. Fatudha'u fil mizan, vendosen peshore. Dhe peshojnë më shumë se ky robi çuditërisht veprat mia s'kishte asgjë. فيقول له الرب عز وجل يا ابن آدم إن لك عندنا حسنا. Dhe thot Zoti, o bie Ademit, prit se s'ka marrë. Thot ky mos. Thot e ke diçka thot që nuk është vënë peshore akoma. Thot ky me veten e vet, çfarë mund të kemu që do të jetë në peshore? Dhe ju ta lahu bi bitaka. Do të vinë një karton, një kartë. Si kjo e asalit. Po jo kështu. Allahu alem si është. Po kartë, bitaka në gjuhën arabe do të thotë kartë. Mektubun fihi la ilaha illa Allah. Në këtë kartë është shkruar la ilaha illa Allah. Feyudha'u fil mizan. Feyathqilu bihinna. Rëndon me peshorën e Zotit më shumë se sa gjinohet e tij. Feyaghfiru Allahu lahu wa yudkhiluhu al-janna. E Zoti ja fal dhe e bën për ta marrë në xhenet. Pa ky njeri ndoshta nuk ka pas diçka që mund t'i përmendën. Amo la ilaha illallah e ka realizuar një jetë. Se ka dhe la ilaha illallah që nuk realizohet një jetë. Njëri që thot la ilaha illallah me gojë, dhe shkoj lutet forë, shkoj lutet venit mirë, tyrbes, venit shenjtë, që t'ja bjeri marë, që t'ja hapi rizkur, që t'ja hapi fëmijë, ky njeri s'ka lidhje me la ilaha illallah. Ama një i cili e ka thonë, e ka kuptu, ka qenë sinqertë, dhe është mundu me rujt, aq sa ka pasa i mundësi me bot, Allahu nuk ja humbë. Nuk ja humbë Zoti ku. Dhe peshohen ditë në gjykimit veprat e njerëzve. Ky namaz që ne falim, në këtë botë nuk ka një trupëzim caktuar. Ti fal namaz, s'shef asgjë. Jep zeqat, nuk shef asgjë. Shkon hax, nuk shef asgjë, diçka që tjetë e trupëzuar. Po faktikisht ajo që Zoti ka një peshë caktuar. Për ta të thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith bi hasanatin kel jibal, ka njerëz që vinë me të mira sa vargmale të tëra se vapesh. Që do të thotë, veprat e mira që bën njeriu në këtë botë trupëzohen në botën tjetër. Kthehen në një botë lëndore dhe kjo botë lëndore peshohet në ditën e gjykimit. Kështu që namazi ka një trajt caktuar dhe një peshë caktuar. Agjërimi ka një trajt caktuar dhe një peshë caktuar. Leximi i Kuranit ka një formë krejt tjetër. Kurani vjen ditën e gjykimit në formën e re dhe të bardhë. Al-Baqarah wa Ali Imran ya'tiyani yawm al-qiyamah fi surati Ghamamatan tahajjani an sahibiha yawm al-qiyamah. Suratu Al-Baqarah dhe suratu Ali Imran vinë ditën e gjykimit në formën e re dhe të bardha, e ndërmjetësojnë dhe hynë mes Zotit dhe robit, që Allahu ta falë këtë njeri e ta mëshirojë. Sadakaja ka peshën e vet dhe paraqitjen e vet. El-muslimu tahta dhilli sadaqatihi yawm al-qiyamah. Muslimani do të jetë në hijen e sadakas së tij ditën e gjykimit, sepse do të jetë një moment ditën e gjykimit që dielli do të afrohet 1 milë afër kokave të njerëzve. E njerëzit do të zhytën djersh, sipas gjunave të tyre. Ka prej tyre që djersët i shkojnë në kërcim, ka prej tyre që djersët i shkojnë në gjunjë, ka prej tyre që djersët i shkojnë deri në kërthiz, ka prej tyre që djersa i shkon deri në krahor, ka prej tyre që djersa i shkon deri në mjekër. Dhe ka prej tyre që i mulon djersa vetëm nxjerrin kokën dhe pinë prapë, dhe ka prej tyre që i mulon djersa krejt. Sotin. Kurse muslimani
do të jetë në hijen e sadakas ti. Kjo sadaka që të jetë në këtë botë, nuk të lënë më djerësit në botë tjetër. E shumë hidhërimën e Zotit dhe nuk të lënë që ti të djerësit në botën tjetër. E kështu me radhë, punë të mira, trupëzohen në gjykimit dhe i kthehen njeriu dhe vendosën. Po kështu e njëjta gjë ndodh edhe me punë të këqija. Përkatësisht në pejgamberin e Zotit sallallahu alaihi wasallam në rast të parë, atadruna men al-muflis, qalu al-muflisu fina man la dinara lahu wa la dirham. Qala la, bal al-muflisu min ummati man yati yawm al-qiyamati bi-siyamin وصلاة وزكاة وصدقة وحج وقد شتم هذا وأخذ مال هذا وظلم هذا فيؤخذ من حسناته حتى إذا فنيت أخذ من سيئاتهم. Adini ju ta se kush është i falimentuar, tani falimentuar është ai që s'ka koprën lërë në xhep. Ato të shqipun tani, sa ato thonë, ai që s'ka dinar dhe dirhem. Unë pa të më shqip, ai që nuk ka koprën lërë në xhep, ai është i falimentuar. Tha pejgamberi sa jo. I falimentuar prej pasuesve të mi, ditë e gjykimit do të jetë ai njeri që vjen me namaz, me agjërim, me zakat, me haxh, me sadaka. Këtë e ka shak, këtë e ka ofendu, këtë i ka hyrë hak, këtë i ka quj. Dhe vinë të njerëzit ditë e gjykimit, thonë o Zot, më ka shak. Thotë Zoti, merr për sevapeve të ti. Vjen tjetër o Zot, më ka quj. Thotë Zoti, merr për sevapeve të ti. Vjen tjetër thotë o Zot, më ka mashtru. Thotë Zoti, merr për sevapeve të ti. Vjen tjetër thotë o Zot, më ka vjedh. Thotë Zoti, merr për sevapeve të ti. E nëse i mbarojnë, tha nëse i mbarojnë, vjen tjetër thotë o Zot, ky filon ditë më ka injoru. Thotë Zoti, sevapet e robit tim kanë mbaruar. Për këtë arsye i hipi robit tim prej gjinohëve tuaja kaq. Dhe fillon merr ngarkesën e tyre. Vjen tjetër o Zot, thotë Zoti, merr kaq gjinohë. Vjen tjetër o Zot, e futet në xhehenem. Zoti na ruaj. Kështu që këtë pyetje menoje, për shkak të shtëpia sa të ndarkët, thuj, nëse do të vihesh në peshore ke Zoti, sa peshoj? Po edhe ti dhe vetë sta. Nëse rezulton se peshon mirë, thuj o Zot, mbaj këtu o Zoti im, e mos më ndevijo për kësaj rruge, e mboj që të desë në këtë rrugë. E nëse zbulon realitetin, kjo e dyta është më e saktë, ta them unë. Nëse zbulon realitetin dhe e kupton që nuk peshon gjë, atë e pendovin Zotit të Zotin, sot e tutje, do të shtoj veprat e mia, punët e mia, e do të kthehu për qepër atyre njerëzve që janë, që peshojnë dhe kanë peshë dhe vlerë tek Zoti i gjithësisë. Pyetja e tretë. Që i kam pyetur të leta. Pyetja e tretë thotë, ku jetë në shku? Nuk kam për qëllim asnjë qytet të Italisë, asnjë shtet. Po kam për qëllim ku jetë në shku. E ku? Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çdo njeri kur krijohet për të dy vendbanime. Një vendbanim në xhenet dhe një vendbanim në xhehenem. Ti krijohesh dhe je ti ai i cili zgjedh vendbanimin e xhenetit apo vendbanimin e xhehenemit. Je ti ai i cili zgjedh. Zoti ka krijuar të dyja. Ahmed Kalaja ka dy vende të Zotit. Një ka në xhenet, një ka në xhehenem. Është Ahmedi ai i cili shkon kënej apo shkon kënej. Dhe çdo njeri prej nesh, çdo njeri dhe çdo xhin kur krijohen dhe për të janë krijuar dy vende. Për të arsye thotë Zoti në Kur'an, wa hadaynahun najdayn. Njeriu ne kemi orientuar për të dyja rrugët. Ose do të zgjidhë rrugën e vështirë, kështu duket e vështirë,
ose do të zgjidhë rrugën e lehtë. Rruga e vështirë do të thotë se duhet më falë. Rruga e vështirë do të thotë se duhet të qeni sjellshëm me prindërit. Rruga e vështirë do të thotë që duhet të qeni sjellshëm dhe edukuar me njerëzit. Rruga e vështirë do të thotë që mos bësh keq. Rruga e vështirë do të thotë që ma gjuru Ramazan. Rruga e vështirë do të thotë e tjerë. Faktikisht ato nuk janë vështira, po themi. E rruga e lehtë është rruga e lehtë. Bota e alkoolit, bota e drogës, bota e gjinakës, shumë e lehtë. Apo nuk është dhe interneti dhuratë në shtëpinë dhe në intimitetin dhe privatësinë e gjithë secilit prej nesh. Edhe një më shumë. Ke kjo tjetra. Jap rrugën, jap tjetra. S'ke nevojë as më shku, as më ullon. E ke aty. Hap laptopin, shkru 3 fjalë aty. E Zoti i Madh, Allahu xhalla xhelaluhu, i ka dërguar njeriu sa ai është me 2 vendbanime. E njeriu është ai i cili sjell. E çfarë bëhet me tjetrin, mos u bëj marrë, e trashëgoj të tjerë. Për këtë xheneti do të ngjelë shumë bosh. Pse shumica e njerëzve dhe xhinëve do të shkojnë në xhenet apo në xhenem? Në xhenem. Në xhenet do të shkojnë vetëm 120 rrjeshta për rrjeshtave të njerëzve ditës gjykimit. Pjesa tjetër e njerëzimit e gjitha është në xhenet. Që në përqindje, i bie që tjetë sa përqind e njerëzve që do të futen në xhenet. 1 në 1000 është një hadith. Po ka një hadith që thotë 1 në 100. Raporti i muslimanëve me gjithë njerëzimin është 1 në 1000. Nëse raporti i muslimanëve me njerëzit nga koha e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e gjykimit është 1 në 100. E rëndësishme le të themi ne 1 në 100 për shembull, le të japim një shifër shumë. Që do të thotë minimalisht një njeri në xhenet, sa do të trashëgojë minimalisht 100 vende të tjera, po është më shumë. Dietarët kanë thonë numri i vendeve në xhenet bosh në 1000 veta është 990 vende bosh. 10 në 1000. 10 në 1000 që i bie sa për person? 90 vende. Që ti i merr falas. I Jorgos apo i Kostas apo i Gjuvalinit apo të tjerë që nuk janë muslimanë, për shembull. Ka po vjen ama muslimanë çdo fat. Ka për atë që kanë po nuk janë muslimanë. Po flas. Për shembull. E vendet e besimtarëve në xhenet, kush i merr? I marrin pikërisht këta njerëz. Amo xheneti prapë do të ngjelë bosh. Por dashur do të jam sosem. Ditën e gjykimit, mbas mbyllet gjithçka, do të krijojë Zoti njerëz dhe do t'i fusin në xhenet, do të mbushë xhenetin. Ndërsa xheneti mbushet plot për plot. La'an jahannama min al-jinnati wan-nasi ajma'in. Do ta mbush plot për plot xhenemin me njerëz dhe me xhin. Zoti. Që menojë me veten tënde se ku je të shku. Shejtani normalisht që ngacmon njeriu dhe thotë, a ka shkruajtur Zoti në punë? A ka shkruajtur Zoti si do të jetë? Po, Zoti e ka shkruajtur. Po Zoti e ka shkruajtur se e ka ditë se çfarë do të bësh ti. Dhe nuk e ka shkruajtur Zoti këtë muhabet, duke i bërë padrejtësi njeriu. Një ditë pejgamberi i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i thotë sahabëve: "Ma minkum min ahadin illa wa kutiba lahu maq'aduhu min al-jannati aw an-nar." S'ka njeri për jush që mos jetë përcaktuar vetë se ku e ka, në xhenet apo në xhenem.
s'ka një për jush që mos jetë përcaktu veni se ku e kam, xhenet ose në xhenet. Qalu, tha dikush, ja Rasulullah, bi ilmillah bima na'mal. Dikush tha pejgamberi i Zotit, është kuj kjo punë me dijen e Zotit apo për atë që ne po bëjmë tani? Tha, bi ilmillah, me dijen e Zotit. Tha ky, o pejgamberi i Zotit, po atë ne tha pse punojmë? Pyeti me vend, ai pas është shkruar Zotit mua për. Ne pse punojmë? Qale, i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Punoni se gjithë secilit në këtë botë do t'i lehtësohen punët për vendin në të cilin është krijuar. Fiksoj përgjigjen. Se s'len shejtan më me të fut në këtë kapitull. S'bën më me zvese shejtan në këtë punë. Ju punoni se gjithë secilit Allahu do t'ja lehtësoj punët për vendin në të cilin është krijuar. Xhenetliun në këtë botë i lehtësohen punë të xhenetlive. Xhenemliun në këtë botë i lehtësohen punë të xhenemlive. Ta hapim një shembull. Xhenetliu në këtë botë nuk e ka problem që në ditën e dimrit ftohtë, ku bota është gjithë apu, çohet mëngjes, të mori abdes për ftohtë dhe të fali sabahun. Xhenetliu këtë e shef për këtejsi. Nëse ndodh në njerëz që çohet më vonë, mas lindjes diellit, edhe pse është ftohtë, edhe pse është acar të dimër, xhenetliu ndihet mirë apo ndihet keq me vetën e vet? Si se pas një zile në gruje, pëse s'ke qu, ose gruja bu, për pëse të qove, apo të qove tjetër. Mund të lindë dhe konflikt. Jo, për pëse unë tash të qove, po të qove e herë ty, ose të rritu tonë që të mund të qove, apo të qove tjetër. Sepse ky njeri nuk është kriju për xhenem. I lehtësohen punë të xhenetlive. I lehtësohet namazja, ka shumë të lehtë, ka shumë të thjeshtë. I lehtësohet agjërimi, ka shumë të lehtë, ka shumë të thjeshtë. I lehtësohet leximi i Kuranit, i lehtësohet tobe istighfari, i lehtësohet përmendja e Zotit, i ka të lehtë punë të xhenetlive. Thuaj një xhenemliu që gjora, çon dimër me 10 orë, me abdes fik mirë se nuk do të ketë mënç. Allah të ketë mënç. Sa shkruaj për xhenet, aty duhet të çmend. Në bazë analizave që ai kanë kohë, laboratorit që ai kanë kohë, këto rezultate të çmendur tek ai. Thuaj një xhenemliu në një ditë ftohtë që mos pi i gotë. Ato ti e pavo, ti ftohtë. I gotë vend do të kthehet në gjak, e thonë doktorit. Kështu doktor, kështu të çmend. Psikopat. Ka thonë doktorat apo është me shkencë, banë me shkencë, banë me rolin e shkencëtarëve. I thu xhenemliu, gjora se nuk bën më shku me gratë e uja. Ara sa është seva. Seva. I thu xhenemliu, nëse ke për martohën Allah. E i gra që martes ka. Martesa është mëkat, me pas i grup 2, apo 3, apo 4. Nëse në pas dashnore, çfarë problemi ka? Me sekretare, të gjonë të tjerë. Trend, është moda. I lehtësohet, ndërsa i vështirësohet kjo tjetra, se kjo tjetra do të thotë përgjegjësi, do të thotë se duhet me siguru shtëpi, do të thotë se duhet me pas ekonomi, do të thotë se po patë fëmijë me atë, do të më përgjigj fëmijëve, arsimimit, shëndetit, ekonomisë, Xheneti për to është i vështirë, nëse xheneti, maro punë hec. Xhenetliu ka shumë të lehtë me vjet, ndërsa xhenetliu po kur e kështu me radhë. Çfarë do të thotë? Njeriu në këtë botë mund të shohë vetëm në vetë se ku është, mund ta shohë. Në vija përgjithshme, jo me vull, se vullën e ka Zoti s'dihet si e mirë njeriu tjetër. Mirë, njeriu e kupton. Njeriu që është për namaz, është me agjërim, etj, në argumente të qarta, në shpresën e Allahut, që ky njeriu është krijuar për xhenet. Inshallah, nëse është sinqert. E nëse njeriu s'ka lidhje me Zotin, e s'ka lidhje me faljen, ku dëgjon etj, deri në këtë moment,
s'ka super qabe. Qa ku ndodhe më mbrapa, Zoti është i mëshirshëm, Zoti fal shumë, mundozohet edhe në shtatë vdekjes ka njerëz që janë udhëzuar. Siç është rasti i djaloshit, në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili në shtatë vdekjes çifutishte gjithë jetën, në shtatë vdekjes ata shahadetin, e fitoi xhenetin. Mund të ndodhi. Po ne po flasim për gjithësi, ne po flasim për ta që thon, ligji është ligj për të gjithë. Dhe përjashtimet nuk përbëjnë ligj. Ligji është diçka që trajton të përgjithshme. Ka raste të veçanta, po ato nuk trajtohen me ligj, trajtohen me norma ligjore. Edhe kjo punë, mund të ketë raste të ralla që dikush ka qenë qafir gjithë jetën, e në fund jetës ka raste të ralla, ka dhe raste të ralla që është duk si musliman gjithë jetën, e ka mund jetën me kufër. Këta raste të ralla, po ne po flasim përgjithësi. Në përgjithësi, njeriu, nëse është i sinqert dhe sillet si xhenetli, ky është argumenti, inshallah që ky njeri është për xhenetli. E nëse njeriu nuk sillet si xhenetli, ky njeri është në rrezik. Ka mundësi edhe të përfundojë xhenem, qofse nuk e ka Allahu me mëshirën e tij që është në botë, ka udhëzohet ja në dritën e fesë, kështu më radh. Pyetja e katërt dhe e fundit. Sa po ti? Mirë, atëherë po adem pyetjen e katërt në një herë tjetër. Ka pyetje shumë? Mirë, atëherë le ta japim edhe pyetjen e katërt. Pyetja e katërt thotë: kë ke për shok? Kjo është pyetje e rëndësishme. Sepse njeriu ditën e gjykimit do të ngjallet me shokun dhe të dashurin e tij. Me shokun dhe të dashurin e tij. Nëse gjëja më e shtrenjtë për ty në zemrën tënde është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, me të do të ngjallesh. Nëse është Abu Bekri, me të ke për të ringjallë. Nëse është Omeri, me të ke për të ringjallë. Nëse është Abu Hanifja, me të ke për të ringjallë. Nëse është Shafiu, me të ke për të ringjallë. Nëse janë njerëz që kanë kontribuar dhe kanë dhënë jetën, shpirtin e tyre, s'kan sakrifikuar për fenë e Zotit, për të ngjallë fenë e Zotit, për të hapë fenë e Zotit, me tokë për të qenë. E nëse ti në këtë botë, gjë më të shtrenjtë, një ke emra të tillë, cilët s'kan lidhje me Zotin, s'kan lidhje me fenë, po thjesht ja admiron për pushtetin e tyre, ja admiron për famën e tyre, ja admiron për shkak se gjithë bota ja admiron, vallahi ma ato kjo për të ringjallë të gjykimit. Llogaritni që diket ngjallë të gjykimit me Enver Hoxha për shemb. Sa ata ka dashur. Sa njerëz që është sikur ngjallet edhe një herë. Ka njerëz, çfarë tregon kjo? Kjo fjali sikur ngjallet edhe një herë. Do të thotë se ka virus të fjetur. Keni gjuhën në shkencë, në shkencë dhe në Meksikë ka diçka që quhet virusi i fjetur. Ka njerëz që është me verz, po nuk është i smur nga verza. Ai ka virusin e verzës në gjak, ama nuk i quhet virusi i fjetur. Ama e ka në gjak. Dhe ka për njerëz që janë në gjak komunist i pastër. Pavarësisht se jetojnë në demokraci dhe ky mund të ketë një post të rëndësishëm në Partinë Demokratike. Ai mund ta ketë në gjak në shkencë, s'ka ku të shkojë. Del dot për temës. Nëse njeriu dikë don fort shumë, ditën e gjykimit do të jetë me të. Ideja është mas kameras, kështë për qëllim. Njeriu do të ngjallet ditën e gjykimit me atë që ka dashur më fort. Llogaritni ti për shembull dashur para Zotit ditën e gjykimit me Ronaldinho. Të ngjallet Zoti me Allahu për Zot.
Ora ka përmend kjo punë. Ditën e gjykimit, ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit do të jenë me ata që kanë dashur në këtë botë. Me ata që kanë dashur në këtë llogarit të dashur para Zotit në një i cili është në listë i parë në listë për xhenem. Thjesht me të në grup. Po pse Islami ka kushtuar shumë rëndësi kësaj pjese? Kanë thonë se njeriu ndikohet shumë nga njeriu që do fort. Njeriu që do fort, njerëzit e mirë mundohet të jetë si ata. E një i cili do njerëz që fliq, problematik, mundohet të ngjasoj me ato. Si i bën flokët ai, ta shef modën e flokëve kerinia. Pse se automatikisht, instinktivisht. Për ta arsye sill se ke të dashurin tënd, mikun tënd, të afërmin tënd. Sepse me të do të jesh ditën e gjykimit. E dashuria për hir të Zotit nuk putet. Vazhdon në ditën e gjykimit. Në ato të tjera, sa fliqesh kot ditën e gjykimit, sa fliqesh, e pastaj s'ka asnjë vlerë. Zotin, Allahu. Atëherë mendoje me veten tënde se kush është njeriu që do më fort. Nëse është njëri i hajrit, po jo Zot, ma shto edhe më shumë dashuri për të. E nëse nuk është njëri i hajrit, po jo Zot, ma largo prej zemre e ma zëvendëson me dikë që ty të do fort. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në atë në cilën transmeton Imam Tirmidhiu, thotë e kam pas Zotin në gjumë, në ëndër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pas Zotin në ëndër, se në sytë e ballës se ka pasur herë. فقال لي يا محمد قل اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يوصلني إلى حبك. E ka pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Allahu në ëndër, e Allahu i ka thonë: O Muhammed, thuaj, o Allahu Zotin, kërkoj prej teje që të më mundësosh dashurinë tënde. O Allahu Zotin, kërkoj prej teje që të më mundësosh dashurinë e atyre që ti i do. O Allahu Zotin, kërkoj prej teje që të më mundësosh punë dhe vepra të cilat më ndihmojnë të më mundësojnë për të arritur dashurinë tënde. Lusë Allahu xhalla xhelaluhu që të na falë, lusë Allahu xhalla xhelaluhu që të na mëshirojë. Edhe një herë i falenderoj vëllezërin të shoqatës Asal për këtë mundësi që na dhan. E Allahu të lutem që sa herë të mbledh Zoti të mbledh për hajër, për mirë. E sa herë që të mbledh Zoti të na falë, të na mëshirojë. Vëllezër të nderuar, e pyeta këto çuna, vëllezër, këtu tek reklama edhe kjo kart vizita, që e ka një thonë 5 herë 1000. 5 për 1000. Këtë 5 për 1000, po nuk e dhem në hajër dhe në mirësi, e me shtetje qok e kisha, e me shtetje qok e rrugët, e me shtetje qok ku ti teket shtetit. Sa është sankcionuar në liq kjo punë. A i ta merë, nëse ti nuk e përcakton, e qon a i ku të dojnë. E për këtë ti ke përdojnë më arri për para Zotit në gjykimit. Ka për këtë Zotit. Ku e qova të 500 në 1000, ti thua Zotit e la shtetit. Mirë thonë, hajde qikë, ne ka ka o tjetë. E nëse ti thua Zotit, e përcaktova, por shku të plotësova dokumentat, thash që kjo 5 në 1000 do të shkoj këti numrit llogarisë. Këtu. Shteti thot me mu i ke latë, hesabet i e rregull. A mund të jetë marrë nësishmë është që me Zotin i e rregull. Kështu që, si rasti Asadit, edhe njerëzit që janë në qytetet tjera, që ka shoqata të tilla, si më thonë lokale, duhet i çojnë në shoqata të tilla. Sepse është përgjegjësi. A nuk thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që njeriu botë tjetër do të pyetet, si e ka fituar dhe ku e ka harxuar këtë dy pyetje ke pasuria. Si e ke fituar, është halal?
Dhe ku e ke harxhu? Llojete si kur me këtë lek, shkoj ky lek në Afrikë për të bërë njerëzit krishterë për shembull. A ka kuptim? S'ka kuptim. Unë s'po them, jetë më shumë se çka kërkon shteti. Unë po them, te që ka kërkuar shteti, titulli i shtetit duhet ta çojnë filan vend. Dhe nuk është pak, është avërsisht ke 300 euro në vit. Nga rroga që ka njeriu. Pa më shkoj deri në 200, 300 euro, 100 euro në vit. Shoqatës, apo si motrave të kësaj shoqate, i bën merë ai 1000 euro në vit, nga 10 veta, apo 10.000 euro në vit, nga 100 veta. I bën merë, se bën simpozium me programe, audicione të tjera. I bën punë. E ty nuk të prish asnjë lloj pune. E kush shton, Allahu ja shton mirësi dhe belën. Çovën pyetjet cilat kanë ardhur, po do të vini çik shpejt, shtat kohës. A lejohen ushqimet me alkool me përqindje, sidomos këto prodhimet e brumit, omëlsinat e tjera. Përderisa alkooli nuk është lënë në të që të jetë lëng, nuk ka problem. Sepse në momentin që përzihet me brumin dhe gatuhet, ai shpërbëhet. Po edhe nëse i mbetet aroma, Islami ka ndaluar nga alkooli që është lëng. Dhe jo nga era alkoolit, apo kur bëhet prodhim. Kështu që përderisa ti kur e han atë korosantin, e han me korosantin, nuk dehesh. Sigur të hash edhe 3 kg korosant të hash, nuk dehesh. Po era i vjen, ose thot aty në përbërje ka alkool, nuk ka problem fetarisht. Nuk ka problem fetarisht. Allahu e të mësimi. Pyetja tjetër thot, sa rekat namaz ka jacia? Nëse ke për qëllim farzin, 4 dhe naliu 2 udhëtari. Nëse ke për qëllim sunetën, ka 2 sunete mrapa, 3 vitër, apo sa të dush, namaz natër, bëj sa të dush. Torbën, se torbën ne i themi trajses. A bën me prish torbën, ka për qëllim ndoshta tyrben e gjyshit. Si është puna? Nuk ka dyshim se vajtja në këto vende në tyrbe tjetër është i dhujtari. Nuk ka dyshim për këtë. Problemi është prishja e këtyre gjonave çon në humbjen e tyre apo çon në ngjalljen e tyre. Do të jap një përvojë të hidhët nga një vend në Shqipëri. Përvojë të hidhët. Do të jap 2 përvoja, që të jemi të drejtë. 2 përvoja, një e saktë, e drejtë dhe një e hidhët, e keqe. E saktë dhe e drejtë, studion djali për fenë, kupton se ç'është feja e tjerë dhe punon me familjen e vet, punon me rob e vet, dhe vendos në një ditë bukur me diell, e hyn tyrbes nga çatia e shpërbën komplet. Qetësi situata, asnjë gjë, asnjë problemi. Ka 3 raste në Shqipëri kështu, ky model. Dhe ka një model tjetër që është modeli i errët. Kush është modeli i errët? Shkojnë disa prej vëllezërve tanë me dëshirën e mirë, por rruga e gabuar, çfarë bën? Në teqe notën futën gomarin. Por vin njerëzit mes, thriste e zoni gomarin nga teqja. U çu pompë. Një. Rasti tjetër, në bon e allot, po kanë not, po a them çka kanë not, kanë shku në notën teqe, i kanë mush ato katruven, stomat, i kanë mush me urinë. Kanë shku ato shërbysut e njerëzit që shkojnë, kanë pi, thonë që ka qyrë detin pas apo urinë të ta. 2. Pa, kjo është besimi pra, besimi të njërës kjo është. Bonë dhe i punë tjetër, rezultati kush ishte, ata ishin qurë gjithë fëmijët në shkollë muslimanë, i tërhoqën. 1. E 2, e mbyllën shkollën, dhe e 3, u rikthyen edhe një herë fuqishëm në besimin e tyre. Që unë të mbaj që ka bërë pyetje,
nëse është situata e rregulluar me familjen tate, se ato janë kryesorët, se po doli të mbrojtë familja jote është shumë mirë, ne vendosëm, ne kena pas të sot, ne na pendu dhe Zot, kërkon pushtëllari. Ama nëse ti do të bëj një veprim të tillë, dhe ngjallën njerëz do të çarkon, do të ashtu vtek ky mohabet. Sa do folë për televizore, ku dëgjon njerëz duke fol, njerëz duke ndërgjegjësu bota e shkencës së zhvillimit, njerëz do kuptojnë që këto të vërtetë e vërtetë në gjëra, nuk mund të bëjë. Kështu që nuk mund të japun një përgjigje fikse pa e ditë se si është situata e vllajt në fjalë. Ose e personit në fjalë. Si veprojnë me ata njerëz që i kushtojnë shumë rëndësi termin selefi, grupi hapur të tjerë. Ka dallim mes të qenit selefi dhe tifozit selefi. Selefi do të thonë, me ndjek librin e Zotit, Kur'anin, pra, sunetin e pejgamberit ose në atë mënyrë që e kanë ndjekur të parët tanë. Ky është selefiu i vërtetë. Ndërsa tifozit selefizmi do të thotë që dikush thotë selefi janë vetëm unë, një to, xhenem, këto, bidatxhi, ky e khuanxhi, ky kështu, rrin bën çkatsin mes njerëzve. Në momentin që selefizmi kthehet në objekt për çarje mes muslimanëve, s'ka lidhje me selefizmin. Në fatkeqësisht ka prej muslimanëve, të cilët e pretendojnë këtë gjë të bukur që është me qenë selefi, me ju përmbajt argumentin, dhe e kanë kthyer këtë term kaq të bukur, kaq të mrekullueshëm në një armë për çarje, akuze, kundër akuze, gjykimi, paragjykimi, vlerësimi etj. Termi më i bukur në Islam, a e di kush është? Muhaxhir dhe ansar. Muhaxhir çfarë do të thotë? Emigrant. Ansar, pritësit e Medinës. Në momentin që këto dy terma u vendosën në vend të gabuar, pejgamberi alayhis salam i quajti xahiliet, ignorancë. Në Medinë që u zi pati konflikt mes një muhaxhiri, emigranti dhe një ansariu, medinasi. Dhe ky muhaxhiri tha, o muhaxhir, ansariu tha, o ansar, dhe u mblodhën. I shkoi lajmi pejgamberit, pejgamberi s'e la çdo punë dhe me vrap shkoi atje. Dhe tha këtë fjalim. E bidawel jahiliya wa ana bayna dhahranaykum, si tha, ngrini lart flambujt e xahilijetit dhe unë akoma gjallë në mesin tuaj. Pra në momentin që termi i mrekullueshëm muhaxhir, që është përmend në Kur'an, u përdor për përçarje dhe për grupacion, në momentin që termi ansar i përmendur në Kur'an u përdor për përçarje dhe grupacion, pejgamberi e quajti xahiliet. Kështu që edhe këta njerëz që e përdorin termin selefi. Unë jam selefi, ti je selefi, ne jemi selefi. Çfarë do të thotë? Dum Kur'anin, dum sunetin, dum rrugën e parëve tanë. E the, se the, mos duhet që më shuj një selefi. Nuk duhet thotë. Sepse këtë term nuk e ka përdorur pejgamberi alayhis salam. Nuk ka thonë pejgamberi alayhis salam që quhen selefi. Ama unë jam, edhe po s'u quajta. Ama në momentin që unë përdor këtë term për ta gjykuar këtë, për të gjykuar këtë tjetrin, për thonë ky është kështu, absolutisht. E unë do t'ja jap një përgjigje që ka thonë një dietar i madh i kësaj kohe, ai quhet Muhammed ibn Salih al-Uthaymin. E ti çfarë po përmend këtë emër? Po përmend këtë emër se këta njerëz nuk ju mjafton argumenti. Këta duhet atjetër me i përmend një emër dietari, se janë aq koklet. Saqë ti nuk ka thonë Zoti, ka thonë pejgamberi, ai thotë jo, po çka kanë thonë dietarët e Islamit. Por na çka kanë thonë dietarët e Islamit. E kanë thënë Sheikh Ibn Uthaymin. I kanë thonë janë 3 grupe sot që punojnë fort fuqishëm. Ata që i thonë vetë selefi, ikhwanët edhe teblik, xhamotit teblik. I kanë thonë Sheikh, kush mendon ti se prej tyre është në të vërtetë që ta ndjekin? Gjoj përgjigje. Ka thonë, kush i përmbahet Kur'anit, kush i përmbahet Sunetit, dhe kush i përmbahet rrugës parëve tanë është në të vërtetën. Këto emra ka thonë s'kan vlerë. S'kan vlerë.
Shekh Albani që këto shumë, Shekh Albani. Është djetari mod, ne është nuk fort, pasha Allah. Nusë Allah më në gjallë me të, nusë Allah që t'jemi në të gjenet. Në për këto e kanë muajt shumë ngritë, sa që më kejtë se Hanefit, që ndjekin verbër me dhebin, po bëjmë to me Shekh Albani. Shekh Albani në një rast thot, unë nuk të thot që Hanefit janë shpëtuar. Hanefit do lojë me nga bime. Asë nuk unë bëjmë to për grupet e tjerë që janë humbur, totalisht. Sepse edhe në mesin e tyre ka njerëz të mirë, njerëz me besim pastër e kështu me radhë. Kështu që për ta mbyllur komisionin e përhershëm të fatave kanë kryq dhe nuk kanë dhënë përgjigje konkrete, sepse kanë dashur që mos të ngjallin tek muslimanët për çarje. Edhe ne, këshilla ime për hir të Zotit, ata njerëz që merren me klasifikimin e njerëzve, trajtojnë si vëllezërit tuaj në Islam dhe mos u afroni fort me ta. Ata janë vëllezërit tonë, i duam fort për hir të Allahut, po mos u merrni fort me ta, sepse fillojnë të ju fusin mikrobe. Sjep selon. Pse sjep selon? Se ky tha po këtë gjunov. Po kritik se si jep selon, sepse ky shoqërohet me filonin. Po këti tha pse nuk jep selam, sepse ky është regjistruar ke filan shoqar. Po këti tha pse nuk jep selam, se ky është kështu. Po këti tha pse nuk jep selam, se ky ka pas Medina i hoqë, ai është. Po këti tha pse nuk jep selam, sepse prezanton si me të filanit. E kush gjeni? Vetë. Filli ka. Nuk ky më thënë. Ky ka eksklusivitetin të vërtetë. Kush janë këta njerëz që flasin me kaq kompetencë në emër të Zotit? Kush është ai që ka për njerëz? Allahu do të besimtarë të vëllezër. Mendimi ndryshe është i pranuar në Islam. Se po mos ishte i pranuar në Islam, i priste Zoti vetë punën në Kur'an. Thotë Zoti, namazin 1 2 3 4. Kjo 1 2 3 4, i priste Zoti në Kur'an, nuk kishte as mendim, as pesë mendime për një çështje. Po vetë Zoti është urtësia e Zotit që ka hapësirë për mendim ndryshe, po jetim ndryshe. Ky është shef më tashtush në këtë mënyrë, ky është shef më tashtush në këtë mënyrë. Ky mendon se Islami mendon në këtë mënyrë, ky tjetri mendon se Islami mendon në këtë mënyrë. Gjithë janë vëllezër. Gjithë janë vëllezër. Ai ciklete dhe halla dhe shqetësime dhe probleme dhe sfida që ka Islami nuk ja vlen që ne që falim namaz, a di sa është përqindja aty që falim namaz xhami? Me një shifër. Sa mund t'jetë numri që njerëzve që falin namaz xhami? Me hatër, numri aty në që falin namaz, me hatër po them, me hatër 40.000 veta. Me hatër, nuk është kaq. Po them me hatër. Realisht nuk e kap 20.000 veta që falin me zvakët. Tani 40.000 veta në 4 milion njerëz sa janë? 1%. A ka vend që ky 1% me sveti ndahet në 300 pjesë? S'ka vend më zëmë. O, le të punoj. është vlla jot më, le të punoj. Ka marrë në Turqi, por le të punoj, sa i bën atë që se bën ti, që ke marrë në Arabi. Shkollat e atij ti nuk arrin kurrë. Nivelin aty arsimor se arrin askush, jo më ti që ke marrë në Arabi. Le të punoj, vlla jot. Ka marrë në Egypt, le të punoj. Ka marrë në Saudi, le të punoj. Ora ka marrë në Shqipëri, le të punoj. Hoxhallarët e vjetër me ato bidatë problem, le të punoj. Le të vazhdojmë të punojmë. Ka dhe në Shqipëria të gjithë. Sfidat tonë janë shumë të mëdha. Po na bojnë vëllezërit tanë, kushërit tanë, dëshmitarët e Jehovait, po na kthejnë protestant, po na kthejnë ortodoksë, katolik. S'ka vend për momentin. A ishte halifat islam? E zgjidh halifi ato punë. Ai me nasnijë do të tinë që shumë marrë punë. Përderisa s'ka, ne jemi vëllezër. Unë nuk po them me bashkëpunu me njerëz që janë jashtë islamit, si që janë shiat, e tjerë, s'na bashkojnë, se unë nuk më bashkojnë me një që s'beson Kur'an, unë nuk më bashkojnë me një që mallkon sahabët, apo me vëllezërit e mi, ka orientim ikhwani, alhamdulillah, po mball vallahi, se bën punë që se bëj dot unë as ti. Ky tjetër është selefi dhe punojnë valla dhe ky me ato vetë. Ky tjetër do vetë të blik, do të thotë me valla, alhamdulillah, po mball. Gjithë po të mballë, gjithë të fort. Ka hapësirë, ka shumë hapësirë për punë. Sa jeni ju në Itali shqiptarë që falen?
Futën këto probleme në Itali. Sa halë keni ju këtu, filloj edhe këtu klasifikimi njerëz. Kjo është apëton me harxhu energji, me bo gjiro bosh, edhe një grumbullin vogël me përqendrim puna me e përqa, me sfilit. Vallahi billahi, këto lloj gjëra nuk janë fut në një popull, vetëm se e kanë shkatru Daveti. E kam provë me Shqipëri, vllai. Ishim një dore vetme, punojshim gjithë bashkë, çdo gjë mirë, u futën këto, u shkatru Daveti. U shkatru Daveti në emër të fesë, kjo është më e keqe se ai lufton me fe. E ata kanë qytë vetën grupi i Hakun, e unë kam thonë që jemi grupi i Hakun. Ne jemi grupi i Hakut, do të gjithë ne jemi grupi i Hakut. Çdo ta mojmë ato ekskluzivitetin e emrit Hak. Ne jemi grupi i Hakut, ne musliman. Ata janë grupi i Hakut, jo i Hakut. E di që shkullja e vetullave për femrat është haram, po shkurtimi i tyre. Nëse vetullat e dëmtojnë shikimin e njeriu ose syun, mund t'i shkurtojnë. Ama nëse i shkurtojnë për bukuri, nuk pa. A shkojnë xhenet të femrat që falen, por nuk janë të mbuluara. Mbulesa nuk është kriter i domosdoshëm që një femër të quhet muslimane. As kriter i domosdoshëm që një femër të fitojë xhenetin. Mbulesa në Islam është detyrë, obligim. Ajo që është detyrë për muslimanën është që ta besojë se mbulesa është obligim. Ajo që është detyrë për muslimanën është që ta besojë se zbulimi është haram. Pastaj punët gradualisht me besim, me iman, me dua, me vepra të mira. Po unë do t'i thosh aty në motrave që ju lutën burrat e tyre mbulo. Ose këtyne nënave, apo këtyne bijave, pasha Zotin, vallahi billahi, mund të kemë në Shqipëri, më shumë unë se Ahmet, vallahi billahi, më shumë se 100 raste, vallahi billahi, që dunë vajzat mbulohen dhe si lejnë prindet e tyre. Që dunë modrat mbulohen dhe nuk i lejnë burrat e tyre. Dhe pyetja vjen, a lejohet që t'i për shtëpia? A lejohet që të ndahen nga burri? Subhanallah, ka motra që e ndërrojnë shamin, po nuk i kanë kushtet dhe kondita. Dhe ka të tjera që burrat i lusin 100 herë ditë, e 100 herë natë, 200 herë qësej, edhe prapë ja pa, s'ka marrit akoma aty. Nuk më ka rrit akoma të besimi, akoma nuk jam aty, akoma nuk më ka pjek, ashtu sa që duhet. Akoma, jo po. Ne nuk themi që një femër që rrezë bulume është muslimane. Është muslimane, po është muslimane që në qarë. A lejohet që të marrin pjesë ne si besimtarë në festat e jo besimtarëve, siç janë karnavalet, krishtlindjet e tjera. Çdo lloj feste me prapavi besimi dhe fetare, muslimonit nuk i lejohet të prezantojë dhe të jetë pjesë e saj, absolutisht. Nuk lejohet. Se ne muslimon kemi festën tonë, ne muslimon kemi fenë tonë, dhe ne duhet të jemi krenarë për fenë që na ka dhënë Zoti. O vetë ka dhënë Allahu një fe, e cila është prej Zotit, e garantuar prej Zotit. Një fe e mrekullueshme, e logjikës, e pastër, një fe e ekuilibrit, një fe e natyrshmërisë. Ç'kemë më pak që shkon një fe që janë prodhuar nga njerëzit. Një musliman i mirë nuk ka pse të përzihet me gjëra të tilla. Në momentin që përzihet, ka bo një haram, ka bo gjuna. Që nuk lejohet. Si është puna to, kur hyn në namaz pa njerë, dhe je me imam, dhe kur je vetë. Çdo to të hyn në namaz pa njerë. Kjo pyetje ka dy në kuptime. Në kuptimi i parë, që ti futesh namaz, po nuk ke menuar. Tani pa falë namazin e drekës nuk e ke bëmë në dy punë, pa. O shteri ka meti, o, bjellë Allahu Ekber.
Dhe ka kuptimin e dytë, janë fut namaz pa po njetë me kuptimin kështu si i qmen, Allahu Akbar, pas i gjusora ose pas 5 minuta është gjeta vetën namaz për tu. Për rastin e parë, pa ti ke qenë koshient, do thiri ka meti namazin drekës, ta në pësore shtumë, s'kam bon njetë, tu kypa është njetë. Koshienca e njeriu se çfarë do të bëj, vetëdia e tij se çfarë do të bëj, ky është njetë. Ta nuk është kush që patjetër pas nuk do të ky ta kemë mendin se do fal drekën, po të udhëre zonë drekës, falë sunetet e drekës. Ky është njetë. Udhëri ka meti drekës, do të thotë ti u çon me falën e drekës. Ta nuk është kush patjetër pas nuk do të ky të stan me çumë se po fal nuk ka nevojë. Udhëri ka meti u çumë gjithë komur rëndum, thajma me Allahu Akbar, edhe ti Allahu Akbar. S'kam. A mund të thotë shkove në shtëpia, o drejtove nga kibla, me abdes dhe Allahu Akbar. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Rahman Rahim. Që e këtë namaz. Nëse not kjo e dyta, atëherë duhet ta prishësh namazin. Duhet ta prishësh namazin dhe të bësh edhe një herë tekbir nga e parë. Shpesh herë dëgjon termin thot besimtar dhe fetar. A ka dallim mes termave? Mos u lëmë pak më të gjë. S'ka gjë. Ta besimtar, ta fetar, ky është fetar, ky është praktikant, nuk ka. Ose vetëm mend. Ka tekur një afër një metodë dhe më del në ëndër sikur me jep dhurata apo i qiellit. Kjo është koment ëndër. Nëse kjo ëndër përsëritet shpesh ka koment tjetër. Nëse kjo ëndër shoqërohet me fjalë ka koment tjetër. Ky afër me varet se çfarë është ka koment tjetër, kështu që ka përgjigje kjo pyetje. Kështu që do të vllai ta mbyllim thotë dhe mos harroni këtë që unë thash. Të voglat e më të rëzikshme. Thot, vllai, aty në dalje keni ca kutinja, thot, votoni, për dinin, për jetë Allah. Kjo është një pyetje shumë e bukur, po më ftuat herë tjetër në Gjenova do të jetë një ligjërat me këtë pyetje. Ju preftoj. Ta mojmë si temë. Ta mojmë si temë, çfarë është shumë e qartë. Ta mojmë uke. Jo. Jo të ruaj për të bojë. Edhe një herë, falem. Ha? Ti pa bujt biletë se rëmënë. Edhe një herë, falenderoj gjithë vëllezërit dhe motrat që prezantuan. Allahu këtë kohë që keni harxhu për hir të tij, u aftet në marrësi, bekime, në familjet e juaja, në vetët e juaja, në pasuritë e juaja. Amin. Allahu siç na ka bashkuar në këtë vend, në Gjenovat e Italisë, na bashkof në njën e arshit të tij. Na bashkof në xhenetin më të mirë, në xhenetin Firdaus me Muhamedit alayhi salatu wasalam. E mbyllim këtë duke thënë salavate për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. Allah ju shpërblet. Edhe një herë u tut kuti dhe votimi të presin nga dera. Selam aleikum.